Ish kryeministri Sali Berisha e cilëson në ulm mbledhjen e thirrur nga Enkeleda Libeaj në Selim Blu për të diskutuar për presidentin e ri. Në një prononcim për gazetarët i arselisë së Partisë Demokratike, Berisha tha Sali Beaj nuk ka asnjë autoritet nga PD. Nuk ka asnjë autoritet dhe tagër nga Partia Demokratike e Shqipërisë. Çdo veprim i tij është sintonizim i një farse të shpifur të zgjedhjes së presidentit Republikës nga Edi Rama me kalp opozitën. Berishës ju kërkua edhe një koment lidhur me deklaratat e Devis Mekalister nga Tirana disa ditë më parë, i cili bëri me dije se zhvillimet e fundit në PD do të diskutohen javën e ardhshme në mbledhjen e Partive Popullore Europiane në Rotterdam. Partia Popullore Europiane, siç e keni marrë vesh ju, për momentin mban një qëndrim neutral, por zëri ynë në Partinë Popullore Europiane do të jetë i pranishëm.